ka ndaluar në një nga rrugët më panoramike në Shqipëri që për fat ndodhet shumë afër Tiranës. Mjafton të ngjitesh për në malin e Dajtit dhe një kthesë djathtas të jep mundësinë të kesh pamjen e mrekullueshme të një lugine. Unë po shkoj në një fshat të vogël që i përket këtij vendi, por me histori të madhe, në Shëngjergj. Në fakt, emri dikurshëm i këtij fshati ishte Tomadhe dhe ka disa hajmëndësime për këtë emër, por mua më pëlqen një nga përcaktimet që Tomadhe do të thotë fshati i njerëzve të mëdhenj. Dhe në fakt, banorët e këtij fshati vitet e fundit kanë treguar se din të bëjnë gjëra të mëdha. Çdo shtëpi është kthyer në një bujtin apo restorant dhe unë mund të vizitoja secilën prej tyre, por këtë herë do të jem në një familje e cila ka bërë një investim të jashtëzakonshëm në bujtinën Disha. Shëngjergji ndodhet në lindje të Tiranës, 40 km larg. Rruga është e shtruar. Fshati është i vendosur rrëz malit me gropa dhe shtrirjen e vazhdon për gjatë luginës së krijuar nga lumi Erzen. Qin metra rrugë pashtruar të japin mundësin të hysh në lagjen Disha, një lagje me pak shtëpi vendosur në livadhe të mrekullueshme. Njëra prej tyre është vila që mban mbi emrin i familjes. Pri vilës Disha të jepet mundësia të shohësh tër luginën. Besmiri, i cili na solli deri këtu, por jo vetëm ne. Tashmë ky vend vizitohet nga shumë turistë. Në Itali kuptova rëndësinë e shtëpive të vjetra dhe mendova në një moment që unë kam një. Pse mos vi dhe unë në vendin tim të bëj diçka të tillë me shtëpinë e vjetër të trashëguar brez pas brezi. Kjo shtëpi, prej shumë vitesh, u la bosh. U rënua pothuajse e gjitha. Besmiri, para disa vitesh, kthehet nga Italia për të vendosur përfundimisht në fshatin e tij. Rrugën e ndërtova vetë dhe pastaj fillova rekonstruksionin e shtëpisë dhe bëm çdo gjë nga fillimi. Po besik, jam groze të di kur vjen nga emigracioni dhe vjen në shtëpinë tënde dhe ti kupton në një moment që ke të njëjtën tokë si në Itali, ke të njëjtën panoramë, ke ujin, patjetër. Si e ndjer kur e ke bërë punimin e shtëpisë, me sa lumturi e ke bërë? Me shumë pasion. Kjo është një ëndër që unë e kisha prej kohësh dhe duke parë edhe në Itali dhe nga eksperienca atje kur erdha këtu, ajo ëndra ime po realizonte dhe isha shumë i kënaqur. Dhe me shumë pasion vazhdova e mbarova rindërtimin e shtëpisë në një kohë dhe jo shumë gjatë. Si kanë pritur banorët e zonës? Banorët e kanë pritur mirë sepse në fund fundit ato ne i ndihmojmë duke i bler qumësht apo duke u marr mishin, kecat, qingjat, viçat, edhe patjetër që është diçka e mirë për banorët, se është një biznes që bëhet në zonë. Si fillim,
Besmiri vendosi të rregullonte shtëpinë në respekt të prindërve të tij. Por Shën Gjergji, prej vitesh, ishte kthyer në fshat turistik dhe kjo e nxiti familjarisht të prisnin të gjithë ata që donin të shijonin disa ditë në fshat me produktet të Baçës dhe mishrat e zonës. Djali u kthy. U kthy më shumë vetëm për mu në fshat. E kisha shumë ëndër. Kisha shumë ëndër se edhe babë e burri tim, rrahmet pas, ka qenë shumë njeri i mirë. Ai ka qenë shumë i zgjutë. Shumë larg pamës. Edhe kohën që do të prishte, do fillojte demokracia e pa të ndërru, pavarësisht sa ai vdiq 1983. E ndronë të fliste, do prishet kësë sistem, thoshta, po mirë unë që nuk do jetoj. E kishte shumë problem. Nëjse u këthy djali, i thash unë mos ja hum emrin gjyshitat e babitat. Shko, rregulloje, bravo, i thash të qoftë. Edhe pranaj i rri djalit sa para mrapa, sepse më ka këthy prap në vend lindjen e vetë. Pra ndaj nuk di të lodhesh? Jo, nuk lodhem. Je lumtur. E ndjej veten aq të lehtësuar sa nuk e ke ide. Se edhe djali lodhet shumë. Duhet që ta ndihmoj një çik. Sa po vë këm në vilën Disha, vitaliteti i kësaj gruaje të lë pa fjalë. Ajo e nis punën që në ora 5 të mëngjesit, duke mbledhur vezët për ta mbyllur në orët e vona të darkës. Sabine Disha është nëna e shtëpisë, e cila e para hap kuzhinën duke gatuar bukët. Këto janë tepsija buke që në kodë kooperativës. Qa, thua, i pas ke ruajtur? I ruajta, edhe me këte bëj bukë. Buka bëhe speciale, ja ke për ta pa. Ja do ta hedhëm bukën tani, edhe ta shikosh. Do ta pa, vaj. Nuk e bëjmë brumin të fort, se ky mill i vendit thërmohet sa po të ftohet. Kurse e bëjmë brumin në këtë formë, ja, në këtë formë e petullave. Tani, të brumin e fusë që të vijë në fuqë. Është për petullat? Për petullat. Ka raste që e zedhëm vetë brumin e petullave, edhe i hudh vezën direkt. Tani janë gati për të bërë, për të pjekur në tigat. Sa të mërë i petullat, unë do e derë. Nuk e përdojë nuk. Për arsye se është i damshëm. Këte ushqim që gatuj për vete, u japë dhe turistave. U japë dhe klientave që vinë hanë, drejk ose dark. Si që gatuj për shpi, gatuj dhe për turistat. Në ora 7, mëngjesi nga duart e nën Sabines është gati. Dhe i serviret i bolshëm. Gjaja më e bukur këtu, Sabi, është kur zgjohesh në mëngjes nga vila dhe ke gjitha të luginën për para dhe pastaj të shikon një nënë si ti me këtë kapuqin që të shkon shumë. Dhe duke bërë ato bukët, të petullat e ngrohta. Dëgjo, Alma, ne punojmë si familje. Këtu edhe turistëve ne ju shërbejmë si një familje. Se si që hamë vetë, ju japim në turistëve. E bukur. Si që jeni të hongur ju sot, hamë dhe ne. Kjo është Rachel,
Rachel Molle, Rachel Ftojr, kumle, marmalat kumle, e kam bërë marmalat kumle, ja. Kumle e kuqe, nga të kumlat e zeza. Po si ka mundësi o sabi që edhe pse kanë ardhur kohët moderne, juve vazhdoni t'i bëni gjërat. Sot supermarketi ka çdo gjë, mjafton të marrësh makinën, furnizohesh vjen. Shiko, se këtu është ideja kjo që ne kemi bërë agroturizëm që ai që do të taj ushqim fshatit, të vi taj ushqim fshatit, që bëhet këtu tek ne. Qofse ti do i blesh supermarket, atëherë ç kuptim ka të bësh agroturizëm? Ke mundësi ta hash në Tiranë, mund të vish këtu të bësh i xhiro dhe ikën hap prapë në Tiranë. Kam edhe një pyetje, se ndonjë që njerëz që jetojnë jashtë, sidomos brezi i ri, kur i nxjerr një gotë qumshi fshati siç është ky me ajk, me këtë aromën, e ka të vështirë të përshtatet. E kanë çik të vështirë, kanë ndodhur, më kanë ndodhur, kanë ndodhur. Po, po, kanë ndodhur, kanë ndodhur. Kanë kuku qumësh kutie. E bukur. Sa të ri. Jo, mbaj. S'ke ç'a bën. Po mbaj se për tuaj mbaj. Ata që nuk e njohin fshatin. Po. Na ka ndot. A mo ata që e njohin fshatin e njohin sa e vën tavolin pa e provu akoma. Vila Disha ka vetëm 6 dhoma. Është një vilë familjare me ambiente pritëse si në shtëpi. Por gjëja që të surprizon është një bibliotek e vendosur që në hyrje. Gjëja që të bërë përshtypje sa po hynë në bujtinën Disha është ky hall me libra. Kemi të bëjmë një koleksion të ruajtur me fanatizëm, sepse kjo vilë, e ndërtuar nga artizan Dibran, ka histori. Këtu jo vetëm që janë strehuar partizan gjatë luftës nacional shkrimtare, por më të vjetrit që kanë banuar këtu janë kujdesur që të ruajnë çdo libër. Dhe sot, Besi, me shumë fanatizëm, i ka vendosur në hyrje të vilës, gjë që prezanton më së miri kulturën e kësaj familje, e cila sot po pret turist nga gjithë bota. Mes këtij koleksioni ne shikojmë dhe libra që janë shkruar në kohën e komunizmit nga diktatorja në Veroça. Patjetër, gjyshi dhe imati ruanin për arsye se në fund të fundit është histori, pavarësisht se ishte diktator ai apo jo. Këto i kanë shumë njerëz kanë punuar që të realizohen këto libra. Një libër i veçantë që ne kemi këtu është edhe libri gjyshit tim. Këtu ai mbante, ky libër është i vitit 1900, sepse kjo shtëpi ka patur dhe dyqanin e parë në zonën e Shëngjergjit, me fjalë që sillte ushqime për gjithë fshatin. Ky libër është i vitit 1900. Mos është mbajtur defteri këtu. Defteri duhet të jetë, po, po, shënimet të gjitha ato, po, kush blinte, kush ka borxhe, kujt duhet, po. Patjetër. Por është një gjuhë që nuk është as turqisht, as arabisht. Mund të jetë një gjuhë latine, të cilën akoma nuk e kemi përkthyer. Po shikoj që keni edhe disa guida që janë bërë në kohën e diktaturës. Po, këto janë të bëra në kohën e diktaturës. Këto janë guid në Albania Muzeum. Shikoj. Është udhërrëfyes si muzeumeve shqiptare që ishin të asaj kohë. Dhe këto kanë qenë të gjitha të përmbledhura nga imat dhe nga gjyshi që i mbani me shumë pasion. Tu kemi strehuar dhe njerëz pas lufte italianë, huaj, të cilët gjyshi i pritin në shtëpinë e vet. Pas luftës. Vendi ku puna nuk ndalon dhe ka një ritëm të çmendur është pjesa e kuzhinës. Kjo vilë nuk ka një shef kuzhine të punësuar. Besmiri dhe Sabineja, nën e birë, janë ata që të dy bashk kanë krijuar menyn tipike të fshatit, me produkte të baçes dhe sezonale. Ne do të shohim disa nga gatimet më ekskluzive që i bëjnë turistët të vinë këtu.
Besmiri e di të gatuaj mrekullisht recetat e fshatit. Në Itali, ai ka punuar në kuzhin dhe është njohës i recetave italiane. Por për vilën e tij në Shëngjergj, vendosi që menyja të jetë fshatshe. Edhe në këtë menu, nuk ka se si të mungoj e mishi në hell. Ajo është pjata kryesore. Mishi në hell serviret vetëm me porosi, pasi keca dhe qingjat, besi i blef në zonën për rreth. Të kam vënë re që ti je vetë në kuzhinë. Ku ke mësuar të gatuash? Po, unë që i vogël kam filluar të punoj në për restorante që në moshën 14-15 vjeçare, sepse gjatë shkollës që bëja në Tiranë isha dhe në punoja dhe një në një restorant kamarier. Pas disa vite që shkova në Itali, filluat punoja në restorante atje dhe eksperienca atje këtu. Po ti vjen nga një eksperiencë nga jashtë, nga Italia. Kam punuar edhe 7 vite. Do të thënë një edhe kuzhinën italiane, kuzhinën e sofistikuar. Mendove në fillim që ti të fusje kuzhinë ndryshe këtu dhe pastaj çfarë ndodhi gjatë rrugës? Menduam, bëm disa gjëra të veçanta dhe bëm disa mikse ushqimesh që i bëm mes kuzhinës italiane që është një ndër kuzhinat më të mira në botë dhe shqiptares. Dhe vendosëm të bënim disa gatime që, por gjatë rrugës pash që njerëzit nuk ishin shumë të interesuar për gatimet e huaja, se sa ishin të interesuar për gatimin ton tradicional shqiptar. Dhe atëherë mendova që të formoja një agroturizëm ku të mbizotronte vetëm kuzhina shqiptare tradicionale dhe kuzhinë e fshatit. Kuzhinë e fshatit duhet të them që në fshatin, për shembull, ne jemi 620 metra mbi nivelin e detit dhe ajo të gjitha prodhimet bëhen tërkohën, nuk kupton sepse pastaj është dhe ftohtë dimër etj etj. Dhe bëjmë gatimet sipas stinës. Unë e pash vet kuzhinën. Të gatuash mishin e freskët çdo ditë. Mish në hell, ku ti dhe mund të rrezikosh ose mund mos ta kesh porosin, po them atë ditë ose nuk e di. Kryesisht ne punojmë vetëm me rezervime. Me rezervime? Po, dhe unë jam gjithmonë aty me klientin, ku i flas, i them, të lutem, merr një telefon për para, rezervoni, sepse ne nuk majmë asgjë gati. Ne ikim grumbullojmë kecat, qingjat në përmale, këtu për rreth, shkojmë gati gjerë në Dibër, ose në kufi me Elbasanin, që marim keca, qingja, apo dhe viqa. Pulat, gjerë në momentin që flasim, jemi duke i kemi po tonat, sepse i rrisin vetë. Ndalojmë të gatimi pulës. Pulat e fshatit në këtë bujtim pregatiten thjesht, si pas traditës së Shëngjergjit, me pilaf të kavardisur me gjalp. Por zakonisht, ajo që të rejtë vëmëndin e turistëve, është pula me qullë. Qullë i pregatitur me mjëll misri. Një nga pjatat e tjera që ti bëje ishte pula me pilaf. Dhe kishe ruajtur një tenxhere. Sa vjeçare është ajo tenxhere? Aja tenxhere ka, po të them, 40 vjet. 40 vjet? Po. Si ka mundësi që se ke hedhur? Aja ka qenë një nga tenxheret e pare që ka pas dalë me presion. Kam pas djalin e madh të vogël,
Ma hodhin në tokë, mi theu atë kapakun. Kapakun. Edhe unë tani matë të nxere e përdor gjithë një për pilaf ose për fasule. Kur kam, kur vrapoj që të bëj shpejt fasule. Betëm ajo e bëtë mirë pilafin. Ajo pilafin e pënë fantastik. Me zjarë të gadalt. Me zjarë të gadalt. Pilafi me qik gjalp, uh-huh. me lëng mish, me lëng pule, bëhet special. Ke qef të hash. Vetëm drithëron në dorë, në pjatë. Si është të punoni si familje? Se ju punoni si familje? Është që ke vështirë. Keni konflikte ose dikush punon më pak, dikush më shumë, ka hile jo, puna këtu? Këtu nuk ka kësu... Hatërmbetje? Patan, jo, dhe gjo, është shumë vështirë punon së familje, sepse nuk është diçka e tjeshtë. Aha. Sepse do i kërkosh llogari për shumë, se unë jam dhe i qikë shu... Do i kërkosh llogari bashkëshortës për shumë. Bashkëshortës, mamasë, dhe edhe, ka momente për shumë që plas bomba në kuzhinë. Më kupton? Sepse... Kush vërtet më shumë aty këtë kuzhinë? Më shumë unë vërtas. Ti vërtet, e? Unë, pa, pa. Unë jam i qika i mënevriku kuzhinës. Vilës Disha nuk ka se si të mungoj bureku. Bureku është në menyn e pjesës më të madhe të bujtinave në për Shqipëri, por në Shëngjergj, bureku me vezë dhe qumësh është një recetë që e gjenjë vetëm në bujtinat e Shëngjergjit, por edhe në çdo shtëpi. E veçanta tjetër e këtij byreku është se bëhet me petat të pjekura. Petat zbuten tek qumshti i përzier me vezë dhe renditen njëra pas tjetrës. Në fund, byreku mbulohet me gjalp të bollshëm dhe me një petë përsipër. Edhe pse një ushqim me shumë kalori, pjekja në furrë druri e bën këtë tepsi një nga më të kërkuarat. Vini njerëzit këtu, si fillim, vini njerëzit këtu dhe më thoshte djali mu, mami, kërkojnë gjona fshati, njerëzit, ishte me nusen këtu. Pa. Kërkojnë gjona fshati, që të bëjmë? Boj bërek me jithra, lakror, boj me gjorat me pa. Lakra tigra, fshati ka shumë lakra tigra, pa. Të pasra janë, boj, i boj të kjo nusja djalit. Pa. O, mami, janë gëzu njerëzit, po ato boj, pa. Bërek me gjiz. Bërek me qumësht, me vezë, ku ka, qumësht është bio, qumësht ne e marim fshat. O e marim këty në fshatarve tonë këtu. Pa. O e blejm, e marim. Se vetë nuk majmë do të lopë, se s'kemi ko, nuk pa. E përbalem do të. Besmiri kërkon të në njo edhe me një gatim tipik të Shëngjergjit, kimën. Kima pregatitet me të brëndshmet e baktisë. Në këtë guzhin, vaj përdoret shumë pak. Gjalpi është yndyra kryesore. Dhe pas kimës, pjata tjetër shumë interesante është fërgesa me gjiz pa krip. Gjiza përzihet me vezë dhe kjo pjatë shoqërohet me sallatrat dhe kimën.
Kima kur gatuaj? Një gjo, Kima u gatujte, mami ime ka pas gatu, edhe djera ime ka pas gatu, mm-hmm. Kiman. Sidomos kur ishte Ramazan. Bo ishte niftar, edhe Kima ishte si gjell e par në Ramazan për iftar. Në vënd të supës? Në vënd të supës. E buka? Qep, vez, shumë pak mil, sa për ta mpiks, shumë pak mil, edhe mish me shumic. Të brëndshme, qingji, ose keqi, ose mish, edhe me mish bëhet. Mëlçit e bardha të qingjit apo të kecit, të cilat shërbejnë për të mos marrë erë tym mishi dhe vejen në fund të bidonit. Besi, në menyn e këti restoranti, ka futur edhe gatimin më të vjetër të barive, mishin në bidon. Në një bidon inoksi, vendosen copat e mishit që janë kec ose qingj, dhe në fund i hidhe qumësht. Më pas, bidoni vendoset në zjarë. Duhet të paktën më shumë se një orë që mishi të jetë gati dhe ai serviret në një tepsi. Besi ti ke eksperiencë edhe në Itali, ke parë dhe agroturizme atje. Që ndryshimi ka agroturizmi në Shqipëri me Italinë? Kemi një gjashmëri? Po, ka një gjashmëri. Ka shumë gjashmëri, sepse normalisht edhe agroturizmi në Itali përdor produkt tradicional. Që do thotë, kudo që të shkosh, do përdorësh ushqimin tradicional të vendit. Edhe ne në Shqipëri mendoj se është goxha mirë, përderisa agroturizmi pështohen gjithmonë më shumë dhe edhe pëndimohen dhe nga Europa me disa fonde, mendoj që është mirë, është goxha mirë. Sabine Disha, armën e saj më të fortë në këtë bujtin ka bukët, sidomos bukën e misrit të gatuar në qast dhe të skuqur në vaj. Kuqes, buka shuhet me kos. Në disa zonat të tjera të Shqipëris, sidomos në veri, buka e misrit shuhet edhe me shëllirë. Besi ti ke 3 vjetë që po bën një agroturizm, dhe në këto 3 vite, çfar ke kuptuar për të patur sukses, çfar sekreti ka kjo punë? Produktit të jep shumë siguri. Dhe siguria më e madhe është të punosh në familje. Është të punosh gjithë së bashku, që të kesh gjithmonë një cilësi sa më të lartë. Ne shqiptarët historikisht kemi mikpritjen ato të parën, dhe njerëzit kur vinë ne i mikpresim me buzëqeshje, me dëshirë, si ata të ndihen sa më mirë si në shtëpinë e tyre. Le të lëmë për pak Vilën Disha për të njohur Mishën Gjergjin, fshatin e vogël me histori të madhe, fshati që dikur e quaj të madhe. Thank you.
po udhëtoj në Shëngjergjin e vjetër. Një rrugë e pashtruar të jep mundësinë të shohësh pjesën më të bukur të këtij fshati, i cili ndodhet 40 kilometra nga Tirana. Janë vetëm 3 kilometra rrugë e pasistemuar që të çon afër bizës së Shëngjergjit dhe rrëz malit me gropa. Aty ndodhet xhamia dhe vendi më me histori që ka lidhje me shkollën e parë shqipe të hapur në qarkun e Tiranës. Vizitorët e parë nisën të vinin në Shëngjergj kur u hapën restorante të cilat ofronin pula fshati apo mish keci në hell. Por nuk janë të shumët ata të cilët vinë këtu dhe eksplorojnë më tutje. Nëse ngjitesh më lart në Shëngjergjin e vjetër, të jepet mundësia të kesh një pamje të jashtëzakonshme, jo vetëm të fshatit të Shëngjergjit, por dhe të një territori ku syri të shkon deri në malin e Dajtit, jam shumë afër me malin me gropa dhe përballë atje tutje është biza e Martaneshit. Ja vlen të vihet në fshatin e vjetër të Shëngjergjit edhe për një arsye tjetër. Këtu ndodhen shtëpia preguri me një arkitekturë të jashtëzakonshme. Dhe shohim që edhe në ditët e sotme ata që po ndërtojnë bujtina po përpiqen të mbajnë të njëjtën arkitekturë, mure guri dhe shtëpia të mëdha 2 apo 3 kaçe. Le të shohim një shtëpi të tillë që të bie në sy që larg. Një shtëpi e madhe që ka mbajtur 2 kurora brenda. Aty gjejmë 2 gra të cilat janë kunata, Zanën dhe Dritën. Me qumshën e lopës që kemi marë, që i kishëm jashtë në kulotë. Alma. O, oh, falimderit. Në gëzime. Bof mirë. Bof mirë. Por i për shqipje e kjo shpia tre kace që duke që nga poshtë. Këshu kanë qenë shpia të vjetra? Këshu kanë qenë. Kjo, vetëm kjo këtu më këtë fshatë, shpi tre kace. E vjetër? Baba i burritën. Vete ka punu gjithë këtaj. Gjithë shpi? Gjithë shpi. E sa dhoma ka? Po ka 8-9 dhoma, 8 dhoma se janë. 8 dhoma i kra, 8 i kra. E sa veta ka pasje tu këtu? U kam qenë vete 7. Që kënje tu këtu? 5 ka ndik, 2 kemi ngell, 5 ka ndik poshke, la me të në nusja me cun, e ne jemi na 2 plejsh tu. Po ti, Zana, sa keni qenë këtu? Kemi qenë 7, është besë një tja liti. Nona, baba, kemi pas vire vire në qunat. Kemi pas të ditë me vjerin. Po, me vjerin. Me kunetër. Po. Kemi kalu shumë mirë, kemi në tim që kemi mërzit i jemi njën i tjetëri. Vire të kemi peshuar, ata në kanë peshuar njëve. Ajri shumë i pasër. Ajri pasër është. Gjonat i kemi, gjitha tonat, s'na mga gjo. Do me thënë juve, edhe sot e kësaj dite që ka supermarkete dhe fmit i keni në Tiran, i keni dhe jashtetit, ju i boni gjërat vetë. Vetë, speca, domate, gjitha, gjitha. Lodhme jashtë. Për të lodhme në. Dhe i boni vetë. Për toni do. Jo. Shukoj dhe 2 mullar bari, pra mani dhe bakti. Po, kemi ka 2 lopë. I keni ka një tre këtë shtira. Vetëm për vetën tuj? Po, për familjen tonë, për nevoja tona. Mendohet se krajina në shekullin e 16 dhe 17 është quajtur Tomadhe. Kjo fjalë e shpjegohet në disa variante nga studiues të ndryshëm. Tamedea është një përcaktim që do thotë ynesha e burimit të ujit. Dhimitër Shuteriqi e përcakton si dhe ujë Tomës dhe këtë emër e lidh me një stërgjysh të aranitasve të quajtur Toma. Thank you.
sipas një studiuesi italian, përcaktimi tomave do të thotë krajina e të mëdhenjve. Dhe këtu ai e ka fjalën për Aranitasit. Shëngjergji ka patur vendbanime të hershme ilire, dhe në vitin 1600 nga përcaktimi tomave mori emrin Shëngjergj. Në historinë e kësaj krahine, ka luajtur rol pozicioni dhe vendodhja gjeografike. Ky fshat ka shërbyer si rrugë kalimi nga Dibra drejt Shqipërisë së Mesme. Heroi kombëtar Gjergj Kastriot Skënderbeu këtë fshat e ka patur si zonë të mbrojtjes dhe të veprimeve të tij luftarake. Madje, mbi fshatin Shëngjergj ka qenë edhe një nga kalat ku rrinte motra e Skënderbeut, Donika. Shëngjergji, pas vdekjes së heroit kombëtar, u bë kryeqendra e kryengritjes kundër otomanëve, që mbanin të rrethuar Krujën. Shëngjergji është një fshat me shumë histori, dhe vendi ku ndodhem, që i ngjan një balkoni të dalë në ajër, përveç se të ofron një imazh të jashtëzakonshëm, tregon që këtu në këto rënoja ka qenë dhe shkolla e parë shqipe, dhe po në këtë vend është krijuar dhe qeta partizane e Shëngjergjit. Tashmë këto vende janë shumë të vizituara, sidomos për të huaj, të cilët jo vetëm njihen me një kulinari të veçantë të zonës, por nga ana tjetër kanë mundësi të njihen edhe me detaje historike që tregojnë se Shëngjergji është një fshat shumë i lashtë që daton që në kohën e ilirëve. Por pjesa më interesante e këtij fshati, me historinë që ka kaluar këtu, është se sot quhet Shëngjergj, por në të vërtetë nuk ka asnjë kishë. Këtu ndërtohen vetëm xhami. Gjithsesi, rënojat e një kishe janë po në këtë pikën ku ndodhem. Shëngjergji, Shënmëria dhe Shëngjini janë këmbët e një trekëndëshi që nga emrat e tyre prej shenjtorës të krishterimit tregojnë për lidhjen e hershme me këtë fe. Sot në Shëngjergj shohim një realitet të ri religjioz. Në vend të kishave të dikushme, tashmë janë ngritur xhamit. Shëngjergji është një fshat i cili ka fatin të ndodhet rrëz malit me gropa. Bëhet fjalë për një mal unik në Evropë, pasi nëse shikohet nga sipër, ka formën e hojeve të bletës. Një mal që ka burime të shumta ujore. Ndaj ky fshat është i pasur me ujë dhe toka prodhon çdo gjë. Kushdo që vjen në Shëngjergj i bën përshtypje moria e prodhimeve, sepse dhe vetë njerëzit janë punëtorë. Gurat kryesore të malit me gropa janë gura e selitës, Shënmërisë dhe gurit të Bardhë, që janë furnizuesit kryesor me ujë të Tiranës dhe të Burrelit. Por janë edhe 10 gura të tjera të vogla që burojnë nga ky mal unik në Evropë. Pa këtë dhuratë të natyrës, Shqipëria e Mesme nuk do të kish lumin e Tiranës, atë të Erzenit dhe lumin e Matit. Kjo domate është e Shëngjergjit. Janë bija të freskëta. Lodhemi shumë kur e bëjmë. Edhe kemi shpresë që të jetojmë me ta. Nuk mund të largohemi nga Shëngjergji pa njohur dhe një produkt unik të kësaj zone. Domaten e Shëngjergjit, një farë elit që edhe sot e kësaj dite ruhet nga banorët me fanatizëm. Shëngjergjasit janë pasionant të baçeve, edhe sot kur në supermarket gjen çdo gjë, kopshtijet punohen. E kemi rujt farën që kur, edhe të rëshikën, se ne pasen. Ka veçantisë, është e mirë, s'ka dëmorë, është e shishme në tërmet.
Po do mune dirës. Gëzuarve domaten e Shëngjergjit, duhet ta dini mi që kur vini në Shëngjergj, jo vetëm që do pini një tekër aki me rushin e çelekut, por të shoqëruar me domaten dhe me gjizën apo fërgesën, si që thonë Shëngjergjasit. Hajt mirë. E misit na vini? Se këtu më shinjeq ka bjetë freskëta. Domate ashtë jo vetë meze, por dhe mollë dhe frutë. Shëngjergji pasu me ujë dhe me histori të lashtë, po ngjall interesin në fushën e turizmit, fal investimeve në përbujtina. Familja Disha është njëra prej tyre, e cila po tregon modelin më të mirë në fushën e agroturizmit. Merë dhe ti një domate. Ato dyte. Një. Të paj. O, zot bukë. Si që, e kom po vetë me do të shkatë mija, e kom prej me dorë. E, sa bukë. Si kiku këshu. Do e qikë beno. Klima.